jemi vigjilent për situatën politike në vend dhe rreth nesh, dhe kjo në bën shumë serios e të përgjeshëm që ne të vendosim për fatin dhe ardhmërin e kombit tonë. Në këtë moment kritik dhe kjo beteje e madhe politike o dhequr nga Partia Demokratike Shqiptare dhe lideri i saj zotri Mendu Thaçi. Toj që ta merë fjallën kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, zotri Mendu Thaçi. Faleminderit që keni ardhje në angazhuar në këtë numër kaq të madh këtë të bim transition. A janë prej Kumanove këtë ali? Doshur vlezër, të ndëruara motra, mosha politike imja dhe Partisë Demokratike Shqiptare na dalon shumë prej liderve tjerë dhe partive tjera shqiptare. Unë sonte nuk kam dalë para jush që t'u japë sqarimin e vërtet se ju duhet pa tjetër me 30 shtator të votoni pronatës. Unë e di se ju këtë do t'a bëni, me gjithate më lejoni që t'u japë disa sqarime shumë sinqerta, të drejta, të moralshme për çdo njeri. Edhe qytetarë thjesht, edhe më lider të partive politike. Unë juftoj që dilni me 30 shtator përshkak se kjo është bindja ime e vërtet intelektuale, kombëtare si shqiptar, dhe kjo është bindja nga përvoja politike që kam. Se kjo është rruga më mirë e shqiptarve. Nuk e bëj këtë për hatër të Amerikës, as të Evropës, e më pak për hatër të Maqedonisë. Po këtë e bëj përshkak si stash të bindjeve të mija të paluhatshme, se kjo është rruga e vërtet. Kjo është dhash zoti edhe zgjidhja e vërtet për problemin ton si komb një një shtet afërsisht 1 milion që vazhdojmë të lëngojmë mungesën e drejtave tona. Në anën tjetër, nuk dua se s'është momenti, as mos ta keq kuptoj dikush se unë polemizoj me ndonjë lider tjetër apo me ndonjë parti tjetër. Me gjitha te duhet gjithë kënë mirë kuptim se unë duhet të them të vërtetën, duhet të them teorinë e vërtet politike, jo teorinë e gabuar, jo teorinë e nga cmimit të elektoratit për të fituar vota. 1. Kjo është zgjidhja më e mirë. Si do të ishte më mirë? Bivsha Jugoslavenska Republika apo Maqedonia Veriore? Nuk ka kur farë diskutimi. Dhe mu kjo zgjidhje jep finalizimin negativ të projektit të ngritjes Maqedonisë një etnike slavo-maqedonase. Dhe gjitha ta të cilët japin vërejtje për këtë zgjidhje, o nuk e njohin punën, o duan të fitojnë poena politikë. 2. As pak nuk vjen ndesh. Kjo që shqiptarë dhe Maqedonisë janë shumica dërmuese musliman, me votën e pa diskutueshme pro NATO-s. As pak nuk është dhe nuk do tjetë e vërtet, që shtetin më i fuqishëm në kuadrët NATO-s i musliman më është Turqia, dhe Turqia qenë kanë telashe shumë të mëdhaja me NATO. Kjo s'ka qenë dhe s'do tjetë. Historia të regonë prej vitit 1949, atëherë kur njësit speciale të Turqis kanë luftuar krah për krah me marincat Amerikanë në betejën e famshme të Koreës, ku ngeli ndarje Koreës Jugut dhe të Veriut, afera shumë e madhe në kohën e presidentit Kennedy, kur bashkimi sovjetik i dërgoj impjantet bërthamore në Kub dhe kushzoj që Amerika të tërheke raketat patriot prej Turqis, dhe derin historinë të anishme që Turqia është në NATO dhe do tjetë. Këta cilët dollën dhe i morën votat me premtime të cilat nuk i përmbushën dot, sot heshtë të razi, po keqa zi, pas shpine, bëjnë një fushat të keqe, se kjo që ka ndeshje me interesat tona qoftë fetare apo qoftë kombëtare. Çështja e tretë për cilën dua t'ju them hapur,
Asun nuk e di. Ata lider që thuj se gjithë shka do të zgjidhet pas stradhetit, apo pas antarësimit Maqedonisë NATO, po ashtu nuk e njohin punën. Do të ketë plot betejë politike. Do të ketë luftë vërtet politike shqiptarëve të Maqedonisë për të realizuar qëllimet e veta. Po nuk është e njëjtë, kur kuadër kësaj lufte politike ke një aleat, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç është NATO-ja dhe siç është Unioni Evropian. 4. Jemi në momente shumë transishme, decisive për dialogun që zhvillohet mes Kosovës dhe Serbisë dhe mendoj se vota plebiscitare me një shumicë absolute e shqiptarëve të Maqedonisë do ta forcoj shumë pozicionin negociues delegacionit kosovar në bisedat përfundimtare apo negociatat përfundimtare me Serbi. E shfrytëzoj momentin të gjithë skeptikëve vetëm të përkujtoj se si e pritën kryeministri e Republikës Kosovës zotin Haradinaj në West Point, që është super ushtria botërore. Në emër të kësaj pritje, të kësaj mbështetje, që në japi Shtetet Bashkuara të Amerikës, mobilizoni të gjithë, familjet tuaja, miqë, kolegë, shokë e të tjerë, 5 apo 6, gënjen, mashtrojnë, edhe veprojnë kundër interesave tona, ata që thujnë, ose kjo puna kry, s'ka kur farë problemi, jo. Duhet kemi parasysh të gjithë, me 30 shtator, vëzhgimi do tjetë mikroskopik, do tijet se cili si angazhu, qëfar qëndrimi ka pasur dhe si ka votuar. Normalisht, se në kuadër këti angazhimi, ne do të mundësojmë në mbrëmjën e 30 shtatorit vullosjen përfundimtare të këtyre vendeve dhe tokave ku jetojnë shqiptarët në Maqedoni me një rezultat jashtëzakonisht pozitiv, besoj unë, mbi 90%. Besoj plotësisht në këto gjërat cilat i them. Dhe po ashtu, edhe Orhanim duket, ju premtoj dhe kam besim të plot, se pas këti akti, Maqedonia nuk do të mund të ikë ballafaqimit me NATO në dytë, platformën e Partisë Demokratike Shqiptare. Dy shtyllat e platformës Partisë Demokratike Shqiptare, si që dihim bashkërisht, janë një vetoja brenda institucioneve, shtetit e shqiptarve, dhe dyta ndarja e drejt e buxhetit shtetit, që do të thotë zhvillim të barabart edhe të kombit shqiptar në teritorit ku jetonaj, në institucionet të cilat i drejton në gjitha sferat e jetës, qoftë në arsim, qoftë kultur, qoftë sport, qoftë shkencë e kështu me radhë. Janë pa diskutim pajtohem me Orhanin se janë momente jashtëzakonisht transishme dhe historike. Të gjithë skeptikëve ju themi që ashtu si që bëri formulimin në nënkryetari jo Nazem Sadiku, ne kemi edhe një fat pe Zotit që na e mundësoj në përmjet votës ta demonstrojmë orientimin tonë pro NATO-s, Unionit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E shihni çka po ndodhë në Ukrainë dhe çka vazhdo në ndodhë në vendet tjera. Beteja nuk është e letë, nuk është një luft e interesave të vogla, po është një përplasje e vërtet e madhe gjeostrategike mes Rusis dhe NATO-s. Ne gjatë historisë kemi pas momente shumë të vështira. Shpesh herë ne na kanë kualifikuar se jemi nanën e kundërt, por ne kemi qenë me dhunë të detyruar që të jemi nanën tjetër. Kanë folë të tjerët për ne, nuk kemi folë ne vetë. Dhe me lejoni bashkërisht konstatojmë se historia më e zezë, më e keqe, më e dëmshme, më tragjike, më dramatike e popullit shqiptar ka qenë komunizmi këndej dhe andej kufirit. Dhe gjatë këti shekulli,
që ne kemi qenë të pështetur për muri, për komunizmit, ne kemi patur pasoja shumë të ndaja të jashtë zakonshme. Një ndarjen si konë dhe e dyta, migrimin, migrantët, që sot quhen me formulime të bukura, muhaxhirët, në kohën tonë, më hershme të historisë, me miliona në Turqi, me miliona në Evropë, qinda mia miliona në Amerikë dhe në Australi. Unë besoj se me këtë votë ne do të ndalim këtë proces. Nuk jemi primitiv të mendojmë se ky proces nuk do të vazhdoj i integrimit tonë me superkulturat dhe superidentitetet si që është NATO, NBA, Championship, po ne me këtë integrim sigurojmë edhe një çështje tjetër. Jemi të vetëdijshëm se gjysmat e familjeve tona jetojnë dhe punojnë në vendet e Bashkimit Evropian, në Australi, në Kanadë, në Amerikë. Dhe ne gjithë kur ulemi me njëri tjetrin, shpesh herë përmendim se fëmijët e tyre kur vinë këtu në pushim, flasin në gjuhën e shtetit ku jetojnë. Dhe kemi një breng bashkërisht. Kemi një siklet, se kjo është një rrugicë që qënë drejtë asgjësimit identitetit nacional. Kjo votë, kjo proces, e zhidhë këtë të lash, e zbutë këtë problem, se kjo rrugë qënë drejtë integrimit në Union Evropian, dhe ne do të kemi mundësi të gjithë, arsimtar, pedagogë, profesor, në mënyrë të njëjtë, si që ligjerojnë dhe umësojnë gjuhën, kulturën dhe identitetin kombëtar, fëmijëve të shqiptarëve që jetojnë këtu, njëjtën ta bëjnë edhe në Londër, bilet i kanë rroga 3.000, 5.000 pound, se do të jemi pjesë e Bashkimit Evropian. Kjo na ndihmon jashtëzakonisht shumë. Përfundimisht, eliminone për pjesës bisedimeve mes nesh, deri ditën e diellë, që sharaken, a do dalin Macedon të votojnë ajo, puna e tyre, gali e tyre, siklet e tyre, ne kemi punën tonë. Puna jonë është të gjithë bashku, në mënyrë shumë të organizuar, dalin të votojnë dhe të japim sinjalin përfundimtar. Edhe njëherë po e përmbyllë nëse dikush e vlerësonë, jo vetëm për e neshë që jemi këtu në salë, se këtë diskutim është për qitmen, apo për t'i bindë shqiptarët për diçka, për të cilën janë të bindur, unë kërkoj ndjesë. Megjithatë, pika e moralit vërtet që dallon Partinë Demokratike Shqiptare për partive tjera, ne themi vërtetën edhe atëherë kur dhem shumë. Dhe kjo është e vërteta e tanishme që u dhem shumë të tjerëve, të cilët nuk duan mbrëmje ta shohin rezultatin fantastik të votës për antarësimin e këtij vendi në Union Evropian dhe në NATO. Faleminderit, suksese, paçi shëndet.